Iniciativa për vlerësimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve që do të shqyrtohet në gjykatën kushtetuese në fillim të tetorit u bë shkak për përplasje të reja mes Frontit Evropian dhe Koalicionit Vlen. Deputeti i BDI-s Blerin Bexheti me kritika të ashpra për koalicionin qeveritar duke u përgjigjur pyetjes nëse pret që gjykata ta anuloj ligjin me të cilin rregullohet përdorimi i gjuhës shqipe. Me këta izmeqar, me këta vazal dhe me këtë qasje provokuese që bën këj koalicion qeveritar, tani më është evidente se gjithë shka mund pritet. Nga ana tjetër, ministri nga radhët e Vlen Orhan Murtezani në një intervistë televizive në Kanal 5 tha se gjykata kushtetuese me shumë gjasa ka parasysh se bëhet fjalë për iniciativë që është me karakter sigurie dhe politik. Ne mani ka kfa smisla da se poftor në razgledat o dredeni zakonski rëshenja koj shto uspeshno godinë në nazat se implementirat. Murtezani, koalicionit të cilit këtë iniciativë, dheri të gjykata kushtetuese vlerësoj si përpjekje për gru shteti, gishtin e drejtoj ka BDI-a, duke thënë se kjo iniciativ është objekti destabilizimit. 2019, kogo e podnesa na iniciativata, predsedatel na Ustavniot sud e aktuel njot pretenik od redovite na koalicijata predvodena od DUI, i istata od 2019 do sega e čuvana vo Fioka, za da denes im služi za nivnite agendi za eventualna destabilizacija. Para prakish, kryeministri Kristian Mickoski theksoi se vendimi gjykatës kushtetuese do të respektohet sido që të jetë ai, për shkak se si shtoj, nuk jetojmë në anarki.